por ujësiesin e Tiranës banorët e zonës Sonazës së Re dhe Misto Mames nuk ekzistojnë. Ky institucion përgjegjës për furnizimin me ujë të popullatës nuk ka marrë asnjë mas që në çizmat e banorëve të këtyre zonave të ketë ujë të pirshëm. Në këto kushte ato kanë parë si të vetme zgjidhje hapjen e puseve të ujit. Keni pasur probleme me ujin? Me ujin po. S'na vjen. U bëm kaq vjet pa ujë. Ne kemi hap një pus privat vetë edhe me atë. Për të pirë blejmë ujin. Me thënë drejtën këtu ujit pishëm s'ka fare. Vjen ujë, po ujë kështu për nga pusi, ke parasysh. Edhe makina nuk lahet, jo se edhe makina bëhet pis direkt. Po me ndërprerje na puseta. Kemi puset këtu nënte. Vetëm puse sepse s'ka nuk ka ujë shteti akoma. Do të vi, thonë, brenda 2-3 muaj, do të vi ujtë. Ujtë e pish me blim, të tjerë me ujtë pusë. Po të pirë seshe, po të pirë e blim. Ka fare ujtë, ujtësilsk, vetëm puset e që ka rëbën pronari. Nga unë azere, edhe këtë sipër, deri në Miso Mamja, ujtë në këtë palate nuk ka. Ujtë të pishme nuk ka, përveç puseve që kanë bërë vetë këshu që... Më shumë me të blerë, edhe ku të gjejmë bushin, para një viti këtu. Erdhëm lodhë, dua lënë 100 veta se kërkuam asë një gjesu be. E njëta situatë ekziston edhe për banorët e vjetër të këtyre zonave. Ata vuajnë mungesin e ujtë, edhe pse kam paguar regullisht atë. Kam kaq vjetë këtu pa ujë, edhe e kam paguar ujë, që edhe 20.000 lek muaj, edhe 13.000 lek muaj. S'kam ujë, ja të vishë të shikosh qesmën, hapa qesmën aty, vetëm më kam vështetur njëna palati këtu. Që mi e pujë. Kemi kaq vjetë pa ujë këtu, s'kemi rjetë, s'na i kanë lidhur rjetin e ujte. Edhe s'kemi ujë, e kemi kërkuar, unë ku ta dërgoj, e kam paguar. Njëherë i kam derdhur 500.000 lek, njëherë kam derdhur, nuk e di, 600.000 lek. E tani nuk e kam vren as edhe një muaj pa paguar. Ju s'kemi fare linë edhe, vetëm me ujë pusi i punojmë. Këta tjetër të blemë për të pirë. Jemi në shtëpi private. Hapja e puseve dhe blerja e ujit nga botët që u asidhin në lagje, ka mbetur zgjidhja vetme pasi kanë humbur shpresat se ujësiesi i Tiranës mund të jap zgjidhje këtij problemi jetik. Kërkesat e tyre prej kohësh kanë rënë në vesh të shurdhër.